Në vijim të takimeve me drejtuesit e policis, Ministri Ri i Brençem të Auland Bala undal në korç ku premtoj kushtë më të mira pune për efektivet e policis. Balla deklaroj se shumë shpejt do të trajtohet problemi i banimit për uniformat blu për ata që shërbejnë në qytetet ndryshme nga vendi ku kam familjen, e veçanërisht për ata që kryojnë familje të reja. Si pas balës do t'i hapet rrug aplikimeve për vitin 2023 duke njësur me 100 banesat e para. Gjithashtu ministri pramtoi edhe sistemimin përfundimtar të të gjithë familjeve dhe të policëve vrar të vrarë në krye të detyrës. Në takimin me drejtoresit e policisë së Korçës, Balla kërkoi më shumë luftë intensive ndaj krimit të organizuar. Gjatë ditëve të para në detyrë, ministri i Brendshëm ka zhvilluar takime në disa qarqe me drejtoresit e policisë ku ka kërkuar garantimin e rendit dhe sigurisë publike gjatë sezonit turistik dhe zbatimin me përpikmëri të kodit etik. Pak dit më parë me firmën e kryepolicisë Muhamet Rombullaku u bëndryshime në disa drejtëritë rëndësishme të policisë.